Jo, përshëndetje, shqipe, mirë se erdhët tek një video e re për gaming, mirë se erdhët, shqipe, tek pjesa e tretë me lojën FIFA Mobile, do me thonë me shok, kena me lu, shqipe, me shtetë, okej? Edhe kjo është pjesa e fundit, shqipe. Për shembull, po, pjesa e fundit, me shtetet që do lujmë, do me thonë, kena me i kry keq shtetet, kena me lujt, okej? Shihena, shqipe, desat ta ftojmë atë shokun edhe lujmë ndeshjen. Okej, shqipe, me sa e pash kishte shumë shtete, edhe besoj, shqipe, se ko me bo edhe pjesën e katërt të fundit. Okej, shqipe, më falni, po kishte shumë shtete, o di? Okej, nejse. Tani, shqipe, shoku im është Ekuadori, unë jam Egjipti. Po ne, ta ftojmë atë ne? Hajde. Okej, shqipe, po e shtim pak vitën se shumë kohë del. Okej, shqipe, tani unë e kam këtë atakun më të fort, e kam mesfushën më të dobt, edhe kam mbrojtjen më të dobt. Ekuadori, shqipe, më duket që e ka më i fort se Egjipti. Ama nejse, ta shohim qysh tek do fitojmë. Edhe, shqipe, në qoftë se e doni edhe pjesën e 4, thoni, ose thjesht e bëj vetë kështu. Edhe në qoftë se ju pëlqen, shqipe, bëni një like, një subscribe, një koment sa të keni qef, edhe për 3, 2, 1, shkojmë. Ke një pas, edhe një pas tjetër, op, kujdes. Bravo, hajde! Mos! O vlla, kush tha me pas? Okej, bravo, bravo, bravo. Hajde, hajde, cross, gol! Oh, mos, mo. Qysh, mo, burr. A dini, shqipe, ka herë sa i natë në vje, kur e kam golin që e bëj, do më thonë që jam të e bë, aty që e humb, aty është super i natë. Ok, në driblim je i bukur. Bravo. Edhe një pa, bravo. O pa fix. Jipe kundërshtarë se që të bëj gol kundërshtarë, se gjëna. Ok, shqipe, është shumë afër, do më thonë, gati është më shku në port, edhe tani mu do më geci, pak normal, do më boj pak me hile FIFA. Ok, disa pasa të shpejta. Op, po jo ashtu më. Ok, unë besoj se ko me mund shokun, ko me shkatru, po. Nuk e di tani, ose kjo më shkatron, ose unë e shkatroj. Ama jo, shqipe, qysh po shihet golin e parë, e futi ky, kështu që shihemi kur të filloj loja tani. Ok, shqipe, 1-0. Do me thonë, Ekuadori nuk është i fort, se akoma s'është pa rezultatin fund. Mo ta shohim. O, vlla, po qa bo, mor burr? Ok, shqipe, do të kena pak kujdes se edhe mundet me dalë qyl ky. Op, kujdes, bravo. Bravo, ec, ec. Hajde, mëri gol, më duhet pakën ta barazoj Mohamed Salah. Po, po. Po maroj pjesa e parë. Tani shohim pjesën e dytë, a kena me bo një gol, apo kena me ngel 1-0, apo edhe më shumë. Qa po sillesh? O, qa sillesh ashtu, valla? Shqipe, që në të bo për pak, që të më bo 2-0, ama ja dola e mbrojta edhe nuk më bo në 2-0. Që tani, shqipe, është rralla janë me boj gol. Bravo, një driblim i bukur. Jebe pas! Mos. Hadi gjuje! Bravo! 1-1, shqipe. 1-1. Ju kam thonë, shqipe, që shoku veç videon e parë më rrafi, tani së më rref më. Okej. Okay. Shqipe, edhe mi gol dytë pa e bon. Ose edhe ndoshta se bëjmë, ndoshta dalim 2-1 për kundërshtarin, shqipe, si dihet, ama. Ky me bosi i mur kret marker, oh. Hop, kujdes, bravo, het, se i gol dytë, i gol dytë. I gol dytë. Bravo. As vetë se di që ishë mund topën aty, po nejse. Hajde! Bravo! 2-1. 2-1. Ju thashë, shqipe, ju thashë, ku së më rrefni, kur? Nejse, ndoshta më rref me Portugali, se ndoshta këti bi Portugalia. Okej. 2-1, shqipe, jena jo afër fitores, jo as me përqindje të vogël, po 100% e kena fituar. Po mbrojte mirë, po së mbrojte mirë. Bravo. Kujdes, kujdes më. Ok, kape topin, bravo. Hajde, hajde, yes! Ok. 2-1, shqipe, për kundërshta, po mendoj për Amarildën, edhe shihemi, shqipe, ndeshjen tjetër. Ok, tani, shqipe, shqipe, tani, mbarum punë me këto, tani, kjo është Anglia, unë jam Finlanda. Shqipe, ngjajnë shumë me formën e flamurit, vetëm se me ngjyrën edhe me këtë, me këto, që janë të vija të, nejse. E nisëm, shqipe, unë jam pak më i dobt, ama nejse, edhe po mrafi, dijeni që ky ka qenë më i fort, prapë se prapë. Shihemi, shqipe, ndeshje. Okej, shqipe, tani, fillon ndeshja Finlanda vs Anglia. E di, shqipe, të mirë që ka fituar Anglia se është Harry Kane, Bellinghami, jo, nuk është, më duket, Bellinghami, a është ta, jo, nejse, shqipe, se di, nejse, nejse. Okej. Finlanda, shqipe, ka për të humbë se është e mbarume kundra Anglis. Është e mbarume, shqipe, kundra Anglis, po hajde ta provojmë një fat këtu. Oh, thashë më rrafishat. Okej, kujdes. Hajde! U, qa mbrojtje. A për shine, shqipe, thash, nuk ka shanse mi fut gol. Veç po më dul i fat, për shembull, ose po u tregova pak më i fort. Shi me vlla, këta shkën gjithë pinë kafe. E, mor, po shko me një topin, qa? Ok, shqipe, qenë ka Bellinghami. Mirë, thash, shqipe, që ka me fitu se është i fortë, bro. Ama, shqipe, imagjino tani t'ja bëjmë 2-1 prapë si shparë. Imagjino t'ja bëjmë 2-1. Mos, po jo aty më vlla. Kape, bravo për tjerë. Një pas aty, bravo. Hop. Hopa. Për para, po po. Ok, shqipe. Hala pa fut golin, shqipe, mund t'i them brava fitoren, se nuk është Finlanda kundra Anglisë më i fort. Nejse, nëse këtu neutrale është, bro, se di, po. U, po hajde, hajde! Offside-in e nanës, nejse, prapë, shqipe, se bona. Prapë se bona golin. Okej, po qysh që offside e më vlla? Okej, Bellinghami. Bellinghami, merë emër topin. U, merë topin, më burr. U, për pak si të e bo me rafishat. Që të e bo me rafishat. Hajt, u, mos ta pasi ty, okej, se pasi. Kujdes, më, kujdes e futi gol në dytë. Pra, okej, shqipe, të mundona me mbru. Ose edhe të mundona me fut një gol mirë, o. Ama gol, s'besoj se fus, po të paktën të bëj diçka. E, portier leshi, qa ishte kë. Ne, shqipe, prapë se prapë. I dobët, i dobët kam qenë. Mirë, shqipe, po e shtym pak videon derisa të mbaroj ndeshja se ky më rrafi, më prapë. Okej, shqipe, mbaroj pjesa e parë, tani jena tek pjesa e dytë. Okej, shqipe, më duket se ka me më fut 3-0. Më duket se. Ose ndoshta se bë 3-0. Okej. Një rrezikim i madh, shqipe. Do më thonë, kina rreziku shumë se për pak se më të hangër gol, po nejse, shpëtum. Shpëtum, hajde më bro, i gol më vlla, i gol më burr, i gol. Bravo. Si. Okej, nejse, nejse. Okej. Hajde poshtë, poshtë. O, vlla. Okej, shqipe, nejse. Na ngatrun pak butonat. Mirë, hajde. Hajde më një gol të paktën me e bo gëzim, o. O, zot. Okej, bravo. Si. Okej, Bellingham, hec boj dhe gol në tretë dhe hajt. Ho, ho. I futa komët dhe si për përnaj. Dhe si mundi me bëgëm. Hajde këtë gol, hajde, hajde, hajde këtë gol. Uj, që këtë tjerin. Hajde më, hajde më. Nejse shqipe, një, qa më këtë lojtar kështu? Okej, nejse shqipe. Nejse. Prapë se prapë 2-1. Edhe një gol të barazoshëm. Okej, shqipe, s'besoj se mund të bëjmë atë gol se është pak e vështirë, se plus mbrojtja, plus sulmi këtij. Dhe s'ke qysh. Hajt, bravo, bravo, hajt. Bravo, Moller. Okej, shqipe, e boni edhe gol në tretë. E boni edhe. Ka herë ky portieri, më duket se deli mirë. Ka i herë deli dobët. Hajde minutë funit. Pase mrapa, mrapa, hajde. Kujdes, kujdes, o, kujdes. Po jo aty, mër, bro. Po jo aty. Okej, ha, po shpejt, mër, burr, ai. Po ku e pas? Nejse shqipe, prapë se prapë ishte më i fort Anglia, si që thash, po e them për tretën herë, ishte më i fort. Kështu që apet fitorje nuk quhet, do më thonë, quhet fitorje. Amo ishte më i fort. Se edhe unë kam pas qenë i fort për shembull kundra shokut, kështu që prapë se prapë që jemi shqipe. Okej, shqipe. Okej, tani. Unë kam. Prit. Unë pata Finlandën, e? Okej, tani ky ka Francën, unë kam Gjermaninë. Okej, shqipe, ky ka Mbappen. Okej. Okej, shqipe. Ja ka dhi racën, ky 119 atakun, 118 mes fushën, 118 mbrojtjen. Bro, seriozisht ja ka dhi racën, e? Seriozisht. Nejse shqipe, ne po fillon. Ndeshja ta shohim kush do fitoj. Inshallah na del një gol qyl në këtë video, në këtë ndeshje. Okej. Mirë shqipe. Hajde, hajde. Grob, qa më kjo emër? Qa driblimi ka kjo? What, pse i gjujti mër? O vlla, pse i gjujti ai lojtari? Se kuptova. Okej, nejse, Mbappe e shqipe. Mas mor nonën. Okej, nejse. Okej, shqipe ne nisim prap. Hajde kujdes, një pas aty, një driblim, mirë do ishte, bravo. Pa, pa. Pse më burr, pse? Ok, shqipe, për herë, ky në fillim na boka 1-0, tani na kena me bo 2-1. Aha, po, me këta lojtar 5-1 ke për ta bo. 5-1. 5-1 ke me bo. Bravo. Kujdes. Edhe gol. 1-1, shqipe. 1-1. Apo shini, edhe i dobti ka mundësi që mundet me fitu. Tani, shqipe, shohim apo mundemi me dal 2-1, 3-1, ose edhe më shumë. Jo, më shumë nuk ka shanse, po. Kujdes, mor burr. Okej, bravo. Hajde. Bravo, mos. Ngela veç bravo, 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 molle. Ec. Lumt, hajde, hajde. Pase, pase. Mos, mor burr. Mirë, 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 mirë puna, mirë puna. Mirë puna. Mirë puna. Mirë, mirë. Hajde, 2-1. 2-1, shqipe. E shkatrojmë Francën. E shkatrojmë. E lim pa bu, pa uj, pa kos. Dhe që të them. E kena shkat, bro, 2-1, ej. Edhe thashë, shqipe, që kom ja bo comeback. Amo, nejse, shajtë edhe pak ekipin. Për shembull që thash, hajde mo me këtë ekip s'kom të bëj gjo. A përshini, bash për qatë noobin që ti me në që noob, ai deli fort. Kjo është e vërtetë, shqip, edhe një të reale. Ok, nejse, qa sillesh më ashtu, qa sillesh më, se e dim me Francë, e dim që je pro më, e dim. Po veç ruju se po të bëjmë 3-1. A, 3-1 më duket, ja. Op, op, mos më, pse më sa e kom mirë me qu cipër direkt e hum. Mos, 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 mos. Mos, bravo. Hajde. Op, kujdes. Ej. Ok, shqipe, fall. Një fall, shqipe. Jo, what? Qysh me fall për këtë? O bravo, ti më hullën tokë, më nuk të hullën dy. Bravo për tjerë. Hajde edhe i gol tret për siguri, na kish një mu. O, mos, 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 mos. Mbappeja. Mos! Që të rëndhersi. Okej, okej. Shpëtum për pak. Për një fije qime shpëtum. Shpëtum nga Mbappeja. Nxorri. Okej, hajde, hajde shpejt. Ecet, edhe i gol të duhet. Ecet, i bone dy, boj edhe një. Hajde, mos. E kujdes, kujdes, kujdes. Kujdes, o ekip, ekipi, mos, mos, shqipe, honga gol, honga gol, honga gol. Mos, okej, 2-2. Okej, shqipe, nejse, inshallah dalim me penaltia. Inshallah. Po dole me penaltia. Ama, inshallah s'na bën 3-2. Okej, shqipe, ta vonim pak lojën. Ta vonim pak lojën, shqipe, që mos na bëj 3-2, se si na bë 3-2 këneve. Na shkum. Ec, mërë se s'na bë nashta, a? Nashta s'na bë. Mos! Okej, edhe pak, mbara, mbara, mylle! Jo, mos e myll, mos e myll, mos e myll arbitër, mos e myll! Mos e myll arbitër! Mos e myll arbitër se u shkatru 3-2. U shkatru 3-2. O shqipe, unë mendova se do ishte naj offside për shembull, po si ishte, edhe kështu që u shkatru Franca 3-2. Okej, shqipe, shihena ndeshjen tjetër. Okej, shqipe, shqipe, tani, me që u shkatru edhe Franca, tani, kjo është Kana, unë jam Haiti. Tani, shqipe, Hajde të mundohemi ta fitojmë edhe këtë lojë, edhe shkojmë me ndeshje. Ok, shqipe, filloj, do me thonë 3, 2, 1, fillon ndeshja. Pierrot, bro, qa emër? Qa bone, mëroj, smut? Ok, e kapa topin, po a e shini, shqipe, për herë, sa jam afër portës, FIFA ta bën me hile. Ma qysh më bro për herë ky më bën 1-0 mu për shembull në fillim, ama tash nuk më bën. Shpëtu më, shqipe, kështu që nisemi për gol. Se na duhet ai gol, ok, bravo, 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 bravo. Hajde gol, please. Mos, ok, shqipe, korner. Do të thonë gol dikëndi. Hajde, hajde, hajde gol dikëndi, hajde, hajde. Hajde gol, please. Please gol, të kam qa dush gol, hajde. Jo, budalli aty. Qa budalli pa patent je, burr. Ok, nëse prap ndoshta ja dalim, ja dalim, ja dalim, hajde. Offside i leshit. U gol hyni shqipe. Gol. Ok, nëse offside, offside. Mundohemi shqipe bravo. Bravo. Pasë cipër, cipër. Bravo, edhe nice. Nice, shqipe. 1-0, shqipe. Inshallah se kom nervozu shumë kundërshtarin se. Jo po naj gjo, po do thot mos naj ke vu naj haka. A ko din. 1-0, shqipe. Shpresoj ta bëj 2-0. Dili është, dili është, top, o top, o top. I më i dribloj, ku do më bo 1-1 ti, ro. Qenta me bo 1-1 ti më ro, bës. Nuk bo 1-1 ti. 1-1 ti bo për shembull kur del topi, super. A kur s'di, në i gjo për shembull super kur del. O, pas, hec, super top, super top. Po, po, super top, fix. Ok, kujdes, kujdes. Mirë, mirë, mirë. Mirë, shqipe, po shkalohet dhe të Pa gola. Do më thanë, kundërshtar sot në bo gol, është mirë. Kujdes, bravo. Heci gol tani, heci gol tani, please. Please tani gol. Mos, maroj. Edhe këtu ma bani për inat FIFA prap. Nice. Prap se prap shqipe kundërshtar një ato e myt, do më thënë shokun tonë. Edhe pse shqipe ky është i fort, nuk është noob, se po t'ishte noob hajt. Është i fort. Ok, kujdes, se me dha pas. O, kujdes, se po na bën 1-1. O, po na bën 1-1. Bro, ok, shqipe, ok, nice. Mi dha shqipe, do më thënë, një gol. Do më thënë, normal, një gol normal dhe ishte, dhe për gol super duhen shumë, bro. Edhe portieri im shqipe ka qenë tu kap shtyllën për pak, ka qenë tira me kokë. Kështu që, provojmë shqipe 2-1 me shkatru dhe që kundërshtarin prap me bë me nerva. Kujdes, hajde i pas aty cipër, bravo, pap, hajde në driblim. Një driblim! Gjuj, gjuj, gjuj! Mos, e, falla, bro, fall, qysh. Ok, ok, hec, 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 kujdes, kujdes se po na bë comeback, po na bë comeback, bravo, bravo, gjuj, pas. Allah, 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 hajde, hajde, hajde. Hec, hec, bro, hec, bro, për gol, hec. Mos, mos ngec, mor burr. Ok. Të di që be kush e nxorri a unë kundërshtar, se pash mirë. Inshallah ka nxjerr kundërshtar, bravo. Mos, po ku e kap? Ok, shqipe dalim në mbrojtje. Shpejt në mbrojtje, shpejt se minuta fundit nuk du të haj gol. Mos! Mo, okej, mirë, shpëtu. Shpëtu. A mos e di me vlla çaj pasa këtë fiksim ky me bo gol me rrafishat. Op, op, op. Okej, i dul një fat. Asha zotin, as nuk dashta me jellon, as hiq. Do më thonë shqipe i dul fati këtu edhe hajt. Okej, nice. Nice shqipe, se ka ndeshje tjera prap, do më thonë, ky shyqyr që më rrafi mu i herë. Shyqyr që më rrafi i herë. Hop, bravo. Po. Po se di më burr qa gjem me driblu, driblu, e het, bë gol. Kujdes për gol 3 o gati, kujdes. Kape për tjerë. Ok. Pa kapshe me dorë, me për pse e le me hik. Ok, që për korne, edhe mu më gjes tani. A bën për not. Ok, shipe, e humbi edhe këtë gol kë. Dhe më thonë tani shipe mbaroj. Mbaroj lojë tani, bro. S'ka, s'kena mo. As gola, as hiq, as kurgjë. Po pse më burr? Se pas? Ai. Pa, daj, ha që e ke në gol në tretë, hec. E, ja qa qylje më bro, ja. Po pse mutin? Ok, u shpëtoj, u shpëtoj prap. O, shpëtoj dy herë. Oho, shipe. Ka herë kam dhënë fat qeni, po kam dhënë fat delje. Do më thonë, jam fat i mirë. Ok, shipe, shihena ndeshje. Ok, shipe. Tani, ta shohim a kena me u mundu me rraf këtë ndeshje. Qoftë se rrafim këtë ndeshje, atëhere është, do më thonë, nuk është, ok, kjo është shipe Hungaria, kurse unë jam ky. Do më thonë, shihni shipe edhe sa shtete ka, prit. Shihni edhe sa shtete. Nuk jemi kërkun, më hiq kërkun si jemi, do më thonë, dhe i këto shipe është. Kena Spanjën, kena këto tjerët, shumë për shumë, kena Portugalinë, krejt. Do më thonë, shumë larg jemi shipe. Ky tani shipe shihemi të ndeshje. Ok, shipe filloj dhe kjo ndeshje. Ta shohim a do mundim ta rrahim edhe këtë ndeshje. Në qoftë se rrahim këtë ndeshje. Op, bravo. O, mrec, o. Kujdes, merre topin, bravo. Po gjuj, pas, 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 pas. O, poshtë. Bravo. Bravo, molle. Se se jep cross, mër. Hajde. U, qa goli. Vetëm shifni shipe qa goli. Vetëm gjynë qa goli. Gati me rafishat që do e bo. Pu, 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 qa goli. Okej. Hajde edhe për i gol dytë jena Lux. Bravo. Ku do me driblu dy vetët, jo, bos. Bravo. Ok, shipe si që e priti portieri. Atë po mos ta kishte prit, s'besoj se do ishte gol. Do ishte ose transvers ose shtyllë. Kujdes, bravo, mos. Mos, mos, kape, kape, kape. Oh, hec. Kujdes. Dribloje. E, faul, normal, normal që faul. Qoja. Ok, shipe, nuk pa bëm. O, vlla. Pa shipe, nuk pa bëj faullin. Tamam, në dhe, fix. Tamam. Ok, hes një pas, bravo. Edhe një para, edhe një para. Qa është? E, tash kjo gol. Mos më ngec jo shipe. Mo, ok, penalti! Penalti! Po, arbitër, nonën në banjo. Falni shipe. Po, vlla. Qysh mor burr? Po mos shko me pi kafes. U, e humbi. E humbi. E humbi. U. E humbi shipe, okej, okej. Super, super. Super, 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 kujdes, kujdes, kujdes. Op, op, op. Hajt, hajt, hajt. Para. Edhe një herë, ke ky. Ma, tha se dole pa. Okej, okej, super, super, super. Hajde një power shoot. Një power shoot! Ai. Okej, shipe, shihemi pjesën e dytë. Okej, shipe. Okej, filloi pjesa e dytë. Okej, nxorri jashtë. Nxorri jashtë. Jo, what? Unë nxorra? Mos, mos, më burr, mos, jo, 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 mos, mos, mos. Ok, jo, jo faul. Se mos më ujti, kështu që. Okej, shqipe. Ky nuk ju garantoj fix, ama thjesht ju thom, më din, thjesht ju them. Që. Po jo power shoot. A po shihni për shqipe? A shihni? Sa ndodhi? Pash dhe isha dy. Nejse. Bravo, gjuj! Po jo kja im, robës! Bravo. Super gol ishte. Okej, tani prap, jena këtu do më thonë, të shohim, apo mundemi të rrafim edhe një, do më thonë, edhe një gol me bo, apo. Mos ja jep topin atij! O, zë, okej, shpëtova, shpëtova. Pas e mërë, okej, mirë, mirë, luk, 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 bravo, bravo. Një pas aty, një pas mrapa, mrapa, bravo. Edhe një para, edhe një atje. Okej, nxorri. Nxorri kundërshtari. Shpejt, shpejt, shpejt. Aty, edhe një, edhe një. Bravo, edhe një. E pse me cross me qenë si përpara edhe. Kujdes, kujdes se po na barazo. Kujdes, për halal. Opa, super, topi ke komt edhe se kapi. Ec, ec, ec. Një pas aty. Edhe, mos. Mos, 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 vlla, po ec se vet. Okej, shqipe. 1-0, prap se prap. 1-0, u shkatru edhe ky. Kështu që shqipe shihe në ndeshjen tjetër. Okej, shqipe, jo, nuk po e vazhdoj, kështu që shihe në shqipe me pjesën e 4, okej? Më fali shqipe, mo, me kaq po e lë. Okej, shihe në shqipe videon tjetër, bye bye.